E mbani mend Shulen e serialit Nënë nuk do ta njihni më aktoren. Aktoria turke Gonkavu Slateri është shumë e njohur për rolin e Shules në serialin Nënë. Ajo ka një karrierë të gjatë në kinematografi, por ky rol e bëri të famshme në shumë vende të botës. Kanë kaluar kohë që nga xhirimet e serialit Nënë dhe tashmë aktoria ka ndryshuar shumë në pamjen e saj. Ajo ka postuar në Instagram disa foto të fundit ku shfaqet me një look ndryshe, por e kuruar dhe plot charm. Nuk kanë munguar as fotot ekstravagante, apo ato me rroba banje. Së fundmi, Gonka i është përkushtuar edhe këndimit. Ja dhe disa nga fotot e reja të aktores 33 vjeçare.